Zoti Kryeministër, i nderuar Zoti Rumsfeld, të nderuar ministra, deputet, ish ministra, Zoti Zëvendës ambasador, general, admiral, për mua është një kënaqësi dhe moment i veçantë të ndaj me ju çastet e shprehjes së nderimit dhe mirënjohjes për përfaqësuesin e vendit i cili ka kushtuar Shqipërisë një misi aq të madhe sa që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Distinguished Mr. Prime Minister, Honorable Mr. Rumsfeld, Honorable Mr. Ministers, parliamentary members, Deputy Ambassador, Generals, Admirals, for me it's a special pleasure, and also this marks a special moment as well to express the honor and the appreciation towards a representative of such a country that has offered Albania the greatest friendship, meaning the United States. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë pranë Shqipërisë dhe shqiptarëve që nga momentet e para të krijimit të shtetit shqiptar deri në vijimin e përpjekjeve të shqiptarëve për ndryshimet demokratike, për konsolidimin e demokracisë, përpjekjet e saj për reforma, antarësimit në NATO, çlirimit dhe pavarësisë Kosovës dhe në vijimin e rrugës së konsolidimit dhe zhvillimit të Shqipërisë. The United States have been close to Albania and to the Albanians ever since the very first moment when we were striking to found our state. It has continued to be close to us through our efforts towards democracy, towards the consolidation of it, through the reforms, to the accession of Albania in NATO, also to the liberation of Kosovo and its independence, and this closeness is continuing also through our efforts to grow economically and prosper. Shqipëria dhe shqiptarët për gjithë këtë misi dhe këtë bashkëpunim të ofruar janë dhe do të jenë mirënjohës për jetë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. And for all this friendship and cooperation that has been offered by the United States, Albania and the Albanians are and will be eternally grateful to them. Mirënjohja e shqiptarëve për këtë mik të madh është pasgjithësisht e lidhur dhe me personalitetet e mëdha të këtij vendi, me bijtë që lindi dhe rriti ky vend. And the gratitude of Albania is inexplicably tied to this great friendship offered by the great personalities of the United States and with the sons and daughters that it grew and bred. Një nga këta, padyshim, është dhe ish sekretari i Mbrojtjes, Zoti Donald Rumsfeld. And one of these great personalities is no doubt the former Secretary of Defense, Mr. Donald Rumsfeld. Misia e Zotit Rumsfeld për Shqipërinë, mbështetja që përmes vizionit të tij dhe angazhimit të bashkëpunëtorëve të tij për reformat e thella që u ndërmorën në ushtrinë shqiptare, mbështetja e madhe që i dha Shqipërisë për t'u antarësuar në NATO, janë tashmë pjesë e memorjes dhe mirënjohjes sonë historike. The friendship offered by Mr. Rumsfeld, the support offered by his collaborators as well, together with the vision and the engagement regarding the deep reforms undertaken by the Albanian armed forces, the great support provided to Albania for its accession to NATO, has engraved them in our historical memory and gratitude. Ndaj unë sot kam privilegjin, si Presidenti i Republikës, në mirënjohje të gjitha këtyre përpjekjeve dhe në falënderim për çka Shqipëria dhe shqiptarët kanë arritur, të ofroj dhe t'i akordoj dekoratën e lartë të urdhrit të Flamurit Kombëtar. That's why, in the capacity of the President of the Republic today, I cherish the privilege as a sign of gratitude towards all these efforts to offer
an award to Mr. Rumsfeld, the Medal of National Flag. Presidenti i Republikës i jep zotit Donald Rumsfeld dekorata Flamurit Kombëtar, në shenjë mirënjohje dhe vlerësimi për kontributin e jashtëzakonshëm, si dhe për mbështetjen e fuqishme që ai dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhënë për reformimin, fuqizimin dhe modernizimin e ushtrisë shqiptare dhe procesin e antarësimit të Shqipërisë në NATO. Presidenti Nishani. The President of the Republic awards to Mr. Donald Rumsfeld the Medal of the National Flag as a sign of gratitude and appreciation for the extraordinary contribution and for the powerful support as well provided by him and the United States to the reformation, strengthening and modernization of the Albanian armed forces and to the process of Albania's accession in NATO. The President Nishani. Mr. President, thank you so very much. This is a high honor indeed, and I hasten to express my appreciation to you and to thank you for having so many wonderful dignitaries here. Mr. Prime Minister, it's good to see you again. Ministers of Defense, present, past, senior military officers, members of Parliament, distinguished guests, I thank all of you for your presence and for your friendship. You know, when you bring an 80-year-old in here, there's a danger that he'll be garrulous. Zoti President, faleminderit shumë, është një nder I madh. Për mua është një kënaqësi shumë e madhe kur ju shoh këtu të gjithëve dhe ofiqarët e lartë të shtetit, zoti kryeministër, zotëri ministra, ministri Mbrojtjes, antar të parlamentit, zyrtar dhe drejtues të ushtrisë shqiptare. Ju faleminderit shumë dhe është një nder jashtëzakonshëm për mua që vi këtu si një 80 vjeçar. I've now lived 1/3 of the history of the United States of America. Dhe tani, gati 1/3 e historisë së Shtetit Bashkuar të Amerikës. That's a long time. Unë e di dhe kjo është një kohë shumë e gjatë. But what the people in this room have accomplished in 2 decades is enormously impressive to me. And I congratulate you for what you've built, what you've created, and for what you've contributed. Por ajo që shumë njerëz në këtë sallë kanë arritur brenda 2 dekadash është jashtëzakonisht mbreslëndse për mua, për atë që keni bërë, që keni ngritur, që keni arritur. NATO is an alliance of shared values, a military alliance to be sure, but more than that. NATO është një aleancë ku vlerat ndahen, natyrisht që është një aleancë ushtarake, por është më tepër se aq. And I have to say that what Albania has brought to NATO is important to NATO and to all of us. And we recognize that, we value it, we thank you, and we bring the best wishes from the American people to our friends in Albania. Dhe ato vlera që Shqipëria I ka sjell NATO-s janë jashtëzakonshme për ne sepse na kanë ndihmuar në NATO dhe gjithë anëtarët dhe ne I njohim këto vlera, I vlerësojmë, ju falenderojmë dhe unë këtu ju sjell, ju transmetoj përgëzimet më të mira nga kombi amerikan. And Mr. President, I will resist the temptation to wear this high honor and medal all day long. Zoti President, unë do t'i rezistoj të ndimit për ta vënë këtë medalje, këtë nder kaq të madh gjatë gjithë ditës. But in my mind, I will wear it and thank you and your associates. Thank you, sir. Por në mendjen time do ta kem të vënë gjithmonë dhe ju falenderoj si ju ashtu dhe bashkëpunëtorët tuaj.